Do të flasim tani për një raport me cilin më pas do të kemë dhe një debat, diskutim në studio në lidhje me nivelin e demokracisë në Shqipëri. Indeksi në fakt është për nivelin global dhe duket se ka shqetësim për shkak të përkeqësimit të nivelit të demokracisë. Do përpiqemi të kuptojmë pse, çfarë e kërcënon demokracinë në nivel botror, por mbetemi tek Shqipëria. Raporti i Freedom in the World e ka vlerësuar funksionalitetin e demokracisë dhe të shtetit ligjor dhe kemi rënë me 1 pikë në këtë renditje. Pra, po ta vini re të drejtat politike në Shqipëri, nga 40 që janë pikët maksimale, janë 27 është niveli aktual. Të drejtat civile janë 40 nga 60 që është niveli më i lartë i mundshëm. Gjithashtu po të shikoni, nuk performon mirë Shqipëria, pothuajse ka gjysmën e asaj çfarë ka dhe vlerësimin maksimal të mundshëm. Ajo çfarë më bie më shumë në sy do ta shihni liria e medias është 2 nga 4, pikët që janë vlerësimet më të maksimale të mundshme dhe zgjedhja e qeverisë nëpërmjet zgjedhjeve të lira dhe të ndershme është 3, pra mundësia për të mundësuar këtë është 3 nga 4 që është maksimalja. Dhe ajo çfarë tjetër është për të interesante do të analizojmë me siguri me të ftuar që do ta prezantoj pas pak është mundësia e opozitës për ta marrë pushtetin përmes zgjedhjeve në këtë vend është 4 nga 4, pra pothuajse maksimale. Por pse kemi një rënje, pavarësisht se në raport me vendet e tjera jemi mirë, por çfarë ka ndodhur me nivelin e demokracisë në Shqipëri? Ju ftoj të ndiqim së bashku dhe ju uroj mirëseardhjen të ftuarve. Do ta nisja me kolegun Lutfi Dervishi, kënaqësi që të kam në studio, drejtuesi përballë në televizionin publik shqiptar, e ka ndjekur gjithmonë nivelin e vlerësimit të transparencës, të korrupsionit, demokracisë në vend. Faleminderit që je këtu. Gjergji Vurmo, drejtor programi në Institutin për Demokraci dhe Ndërmjetësim. Faleminderit që je këtu dhe Benadoni rikthehet, kolegu e kam në studio për të folur për demokracinë këtë radhë, kur zakonisht flasim për rajonin, por do ta shohim kryesisht për Shqipërinë. Luti, si e sheh këtë renditje të vendit tonë? Shiko, ka një, le të themi, përkeqësim, por ngushëllimi është që ka dhe më keq se ne. Ka dhe më keq edhe lajmi i keq është që përkeqësimi po ndodh edhe në vendet me demokraci të konsoliduar. Dhe jo më në vendet pjesërisht lira, apo me demokraci në tranzicion, siç është rasti i Shqipërisë. Ka qenë i pritshëm për vetë faktin e zhvillimeve politike që kemi pasur gjatë 2 viteve të fundit, një parlament jo funksional, një drejtësi që është në tranzicion, një media nën trysni dhe me probleme dhe debati i fundit. Megjithëse besoj që nuk reflektohet sepse kjo i përket 2018-s si vlerësim. 2018-s, kështu që nuk ka pasur në një gjë që të thuash ditë të prisje më mirë. Ajo në fakt që ja vlen që të fokusohemi ose të shohim një optik pak më të gjerë është kjo. Le të marrim një vend që është, le të themi, që i ka këto tregues afër maksimales. Do të them çfarë funksionon, çfarë është ai vend për të kuptuar sa larg jemi ne. Dhe këto vende, le të referojmë për një prej vendeve nordike, janë mjaft më mirë për shkak sepse janë vendet parashikueshme. Janë vende ku demokracia funksionon, janë vende të konsoliduara, janë vendet me një administratë publike të konsoliduar, janë vende me një media të lirë, janë vende me një gjyqësor të pavarur, praktikisht janë vende me rritje ekonomike, dhe praktikisht janë vende ku jo vetëm qytetarët atij vendi, por edhe emigrantët e Sirisë apo edhe shqiptarët e kushdo tjetër kërkon të shkojë të jetojë sepse ka sisteme funksionale. Dhe pikërisht kjo gjë mungon. Kur ti shikon, domethënë, se je kaq më poshtë ta krahasuar me Danimarkën apo Suedin, dhe thjesht e kupton që ka, domethënë, shumë punë për të bërë. Dhe përmirësimi i Shqipërisë ndoshta nuk do të kërkonte aq shumë kohë sa mund të marrë vendeve të tjera. Dhe fati, le të themi, loteria gjenetike është që jemi në këtë rajon dhe nuk jemi ta zëm në linjën e mesme apo në Afrikë. Ku do kishim sfidat? Ku do kishim probleme të tjera dhe fakti që je vetë brenda BE-s ka avantazhe të veta. Edhe për ta mbyllur këtë moment, kemi dhe prirjet jo demokratike. Do të thënë rritjen e liderëve autoritar, institucionet që fillojnë dhe testohen dhe tronditen, fillon nga Amerika dhe ktheheshin në Europën qendrore lindore. Do të thënë është edhe koha pak të themi e çmendur, pa llogaritur këtë kohën e koronavirusit. Do me thënë pa llogaritur korona. Demokracia është në kërcënim në nivel global. Titulli i madh është prej vitesh, prej 14 vitesh është demokracia në tërheqje, në zbrapsje. Kështu që
Gjergje, çfarë janë çështjet që i lexove me më shumë shqetësim tek Shqipëria fillimisht? Shiko, unë vi nga shoqëria civile dhe ne zakonisht e shohim realitetin disi më errët. Prisja në fakt ishte një vlerësim akoma më negativ, po duke pas parasysh faktin që bëhet fjalë për zhvillimet deri të 2018-s dhe zhvillimet më dramatike do të thoja ndodhen gjatë vitit kaluar, mbase nuk janë reflektuar aq sa duhet. Të gjitha ato që ta lutem në fakt qëndrojnë. Në rastin e Shqipërisë do të thoja që nëse edhe demokracitë e konsoliduara pësojnë një rënje, mbase për to është lajm jo dhe aq i keq krahasuar me rastin tonë. Në rastin tonë është lajm akoma më i keq, sepse ne kemi të vetmet modele ato demokracitë perëndimore. Dhe bien pastaj në një vorbull ose në një rreth vicioz ku ne fillojmë justifikojnë veten tonë, pa shikoni se edhe në X vend të Bashkimit Evropian përballen me të njëjtat shqetësime, ose në fakt ky ligj që ne po mundohemi ta kalojmë tani është standard në Danimark, siç ishte rasti i paketës anti-shpifje, apo justifikime të tjera. Dhe të gjitha këto pastaj kthehen dhe përkthehen tek një pesimizëm akoma më i madh tek ato forca të pakta që kanë ngelur, që mundohen të shtyjnë përpara proceseve demokratike, jo vetëm brenda politikës, duke filluar nga shoqëria civile, duke filluar edhe nga aktorët e medias, të cilët në vend, që nga reforma drejtësi, që nga problemet, qoftë edhe në këtë moment në këtë ngërç që jemi midis një përplasje të fortë midis presidentit dhe majorancës. Për momentin do të thoja që shoqëria civile në 2-3 vitet e fundit ka qenë një forcë që është injoruar në mënyrë të vazhdueshme dhe është një forcë që pavarësisht se ka mundur ose ka dashur të artikulojë shqetësimin e vet, është injoruar në mënyrë të vazhdueshme nga aktorët kryesor. Po të kalojmë më tej edhe tek mediat. Ne po shohim që edhe hapësira mediatike e medias së lirë është duke u ngushtuar. Vitin e shkuar pam emisione investigative apo emisione të tjera të cilat u mbyllën, presioni që gazetarët ndjejnë jo edhe nga politika, por tashmë edhe nga pronarët e medjave, të cilët janë shpesh të ndërlidhur me interesa politike, ndikojnë pikërisht te ky ngushtim i kësaj hapësire, themi, ku forcat të ndryshme, të cilat do donin të shihnin progres demokratik të vendit, operojnë apo mundohen të ecin përpara. Kështu që në këtë rast kam përshtypjen që është një lajm më i keq për ne sesa për ato demokracitë të konsoliduara, të cilat bën një gjysmë hapi mbrapa. Ben, je surprizuar me rezultatin apo e prisje edhe më keq? Kemi parasysh që reflektohet 2018, ndoshta po të ishte 2019, aty mund të ishim edhe më keq. 2019 do kemi rënje, besoj, më shumë. Nuk e besoj, po duke nisur nga indikatorët kryesor të cilët e përbëjnë këtë raport, që ju e dini është media dhe raportet e shoqërisë civile, ishte diçka shumë e prishme. Duke krahasuar dhe me vendet e tjera, trendi është shumë normal. Në thënë, Bosnia ka ngelur aty ku ka ngelur për shkak të kushteve që ne e dim, Kosova që ka një avancim të lehtë, por në vitin 2018, sepse dhe Kosova ka pasur shumë vështirësi në vitin 2019. Dhe ka përmirësim Rumania me Sloveninë që nuk krahasohet, sepse Slovenia është një vend gati normal, funksionon nga ana institucionale. Problemi që unë do të shikoj ke raporti është, do të vazhdoj logjikën e Gjergjit, që shteti shqiptar nuk respekton në realisht shoqërinë civile dhe median, që janë dy indikatorët kryesor të këtij raporti. Dhe për mendimin tim, komuniteti jonë nuk ka pse të mërzitet, sepse ne këtë lloj marrëdhënie kemi ngritur me shtetin tonë ose anasjelltas. Realisht, të gjithë shqetësimet tona, të gjithë problematikat tona, të gjithë indikacionet që vijnë nga ne, realisht është e vetmja armë e cila e përball shtetin shqiptar. Vetëm që ka një problem akoma më të madh, që shtetet si Shqipëria nuk e respektojnë fare këtë lloj raporti. Është një indikacion që për ata nuk do të thotë asgjë. Madje mund të kalojnë deri në cinizma dhe kështu. Ne kemi hasur që nga kryeministri dhe me radhë që Freedom House nuk e respektojnë fare. Dhe ky është problemi jonë shumë i madh.
realisht ai si institucion duhet bëjt diçka që të ngrihet mbi këtë lloj autokracie shumë të madhe. Absolutisht. Prestigjit. Po si do ta e ka fajin Freedom House nuk respekton apo është kryeministri ynë që është problem të rast? Të them diçka, kryeministri nuk paraqit trend, është i fundit në të themi në të gjitha elementet e database-it që përcakton këtë trend, autokracia në botë. Problemi i madh është ky trend që po merr bota. Do të thënë, vende demokratike po lëbyren vazhdimisht nga demokracia. A është demokracia ende një sistem, një model dhe më i miri që kemi provuar se mos ka rënë edhe kjo qasje, fakt që pranoi nga gjithë demokracia ishte sistemi më i mirë, mbase nuk është më. Unë kam përshtypjen që Shqipëria nuk e ka ezauruar as në gjysmën e tij demokracinë si një model që të provojmë dhe të arrijmë në një konkluzion të tillë. Demokracia dhe forcat demokratike janë në tërheqje dhe në rastin e Shqipërisë unë mendoj se jemi në një situatë akoma më dramatike. Vetëm t'u jap disa shembuj. Mbase qytetarët në Danimark apo në Luksemburg apo edhe në Amerikë nuk shqetësohen shumë për tendenca autokratike të liderëve të tyre sepse dinë që nga ana tjetër kanë edhe një pushtet tjetër gjyqësor që i balancon. Në rastin e Shqipërisë, kontrolli dhe balancat e pushteteve kanë humbur. Zërat e aktorëve cilët i kanë bërë oponencë atyre hapave mbrapa janë injoruar në vazhdimsi dhe kjo ka sjell fuqizimin edhe rritjen e guximit të drejtuesve politik. Ty jap shembullin e ligjit për aeroportin e Vlorës. E dini për sa kohë është miratuar ai ligj nga momenti që e shpalli kryeministri për herë të parë në 17 janar, është miratuar për 18 ditë. Në 17 ose 18 janar 2018, kryeministri e shpalli iniciativën për aeroportin e ligjit, u ezauruan të gjitha procedurat në nivel ministrie, këshill ministrash, arritin në kuvend dhe në datën 3 shkurt, për 18 ditë, është miratuar ai ligj. Jo vetëm që nuk ka pas kohë për të konsultuar asnjë nga aktorët e tjerë të shoqërisë, apo edhe grupet ndryshme interese, por në 17 apo 18 ditë nuk ke realisht mundësi të konsultosh të gjithë ekspertizën tënde më të mirë që ti ke brenda qeverisë. Kjo do thotë që politika ka arritur deri në atë shkallë sa të marrë guximin të injorojë çfarëdo lloj procedure, çfarëdo lloj mekanizmi që siguron cilësinë edhe kontrollet dhe balancat mes pushteteve. Si do të zgjidhim këtë moment kur politika e injoron? Zgjidhje ka në kuptimin strategjik, por nuk është lehtë kur ke parasysh realitetin. S'para të kuptojmë mirë çfarë do të thotë në terma konkret mund të jetosh në një vend demokratik. Edhe me një shembull shumë thjesht është nëse ti pyet një njeri, le të themi në një vend demokratik se ku është pushteti dhe po marrim demokracinë modele apo demokracinë inspiruese si amerikane, do të marrësh përgjigje të ndryshme. Dikush do të thotë është presidenti, dikush do të thotë që është senati, dikush do të thotë që është kongresi, dikush do të thotë që janë think tanket, dikush do të thotë që është media, dikush do të thotë që kemi gjyqësorin, dikush do të thotë që janë lobistët. Pra, në një farë mënyrë power game, është një lojë pushtetesh. Nëse ti vjen në Shqipëri, në Maltëzi, Serbi, dhe të pyesësh ku është pushteti, ti ke vetëm një adresë. Dhe adresa është kryeministri. Pra, kjo që po në vizon të gjerë, domethënë check and balance. Parlamenti jo funksional. Pushteti kretinjanshëm. Drejtësia si ka ndalë ende as thonjt as dhëmbët. As po ndërtohet dot, as po ngrihen institucionet. Drejtësisë së re. Dhe në një vend ku liderët e institucioneve janë më të vjetër se institucionet që paraqesin, tregon në fakt në një farë mënyrë edhe këtë moshën e re, gjithë historia pas gati në 30 vjet. Dhe mësimi tjetër është kjo që demokracia nuk është e dhënë që e fitova në 92-shin kur i bëre përmbysjen e regjimit dhe tashmë jemi në demokraci. Pa angazhim të qytetarëve, pa angazhim të shoqërisë civile, pa një media profesioniste, pa një drejtësi që të jetë, le të themi, drejtësi që dënon një lloj si mbretin ashtu dhe shërbëtorin në kuptimin figurativ. Ti nuk mundesh të thuash që në një farë mënyrë je në një vend demokratik. Po, është ende Shqipëria fatlume në kuptimin e indikacionit që rotacioni mund të bëhet përmes kutisë votimit,
Po ne ndonjëherë futja në kutinë e votimit në vend se rrugëzgjidhje, siç është në shumë vende, na krijon shteg për të hapur kriza të tjera. Lajmi i mirë është që zgjidhjet në një farë mënyrë janë sepse janë të testuara. Tjetra është kjo që është këmbana e alarmit është kjo që, do të thënë, demokracia është e komplikuar dhe kërkon angazhim. Diktaturat janë më të thjeshta, autokracitë janë më të thjeshta, ndërsa ky është një mekanizëm i komplikuar. Thënia e famshme e Churchillit, do të thënë, është më i keq sistem, po më i miri që njohim. Nuk ka ndonjë autokracinë e ke provuar, diktaturën e ke provuar, ti thosh në perandori e ke jetuar. Vlen ende kjo thënia e Churchillit, që është sistemi më i mirë kemi provuar. Ka debate, por përderisa nuk ka një alternativ tjetër më të mirë që e ka dhënë, nuk ka. Ti ke objektiv strategjik BE, nuk ka asnjë rajon tjetër të botës që të kujdeset më mirë për njerëzit se sa BE. Me gjithë 1000 Socializmi skandinav mund të jetë një alternativë? Nuk është socializëm tashmë. Domethënë ato vende që janë mbajtur për politika, le të themi, sociale, domethënë kanë një gërshetim të kapitalit. Nuk është më as gjendja e kohës që shkruante Marksi Kapitalin dhe as utopia socialiste. Ka një lloj gërshetimi dhe ky që është domethënë rishpërndarja e të ardhurave dhe një vend ku vlerësohet dinjiteti i individit. Kisha një pyetje për Benin. Raporti e theksuam që është bërë për vitin 2018. Qartë. Dhe thuhej që opozita ka mundësi në këtë vend që të vinte përmes zgjedhjeve në pushtet. Kemi parasysh që vim nga 2017 si proces zgjedhor, kur Partia Demokratike ka denoncuar për raste të shumta qoftë përgjimet e telefonatave të ministrave etj. Tani, mos ka diçka që nuk shkon dhe me këtë raport? Sepse për 2018 thotë që kjo mund ndodhë, ndërkohë që vetë procesi ka qenë problematik, është pranuar nga gjitha palët, ose Beodir, opozita në këtë rast. Problemi i demokracisë në vende si Shqipëria është jashtëzakonisht i komplikuar dhe energjinë që të kërkon, absolutisht, indikacionet që duhen për ta matur janë të shumta dhe krijohet një database që edhe njerëzit statistikës e kanë të vështirë. Dhe ju e dini që ky versioni final, pikaverazhi final, merret gati me vendim unanim atje. Problemi i madh është që burimet që rrjedhin nga Shqipëria vazhdimisht konfliktojnë me njëra tjetrën. Dhe ne kemi parë për shembull, ka struktura të cilat flasin për opozitën, ka të tjera që flasin për magjorantën. Asnjëherë ne nuk kemi për shembull një zot besueshëm që të flasë realisht për vendin tonë. Dhe gjithë ky konfuzion, megjithëse unë besoj që raporti e përcjell shumë mirë gjendjen e Shqipërisë dhe situatën asaj kohe, por jo aq, e reflekton këtë pjesë konflikti shumë më. Do të kemi parasysh diçka me gjithë respektin që mund të kemi për Freedom House. Problemi i madh është që nuk ka penetrim aq të thellë saq ne mendojmë në vende specifike, sepse po të kishte të tilla, Bosnia nuk do merresh fare në konsiderat. Për nivel demokracie. Për nivel demokracie. Dhe ky është paradoksi i madh, prandaj dhe Shqipëria është në këtë nivel ku është. Por realisht mendoj që edhe në atë kohë institucionet e pavarura kene që donin jashtëzakonisht tani nuk ekzistojnë fare. Dhe kjo më shumë tuajt i shikojnë si ngrehina se sa institucione në vetvete. Dhe ky është problemi shumë i madh me demokracinë tonë. Ata e lexojnë demokracinë tonë ashtu siç duan ta lexojnë, jo siç është realisht. Sepse unë besoj dhe ky vlerësim është pak i lartë. Është më i lartë nga që meriton. Është më i lartë se që meriton. Duhem parë dhe këto mënyra se si bëhen vlerësimi? Duhet të lexuar raporti s'ka dalë. Del më 11 mars, raporti detajor, kështë vetëm thjesht një përmbledhje. Përmbledhja, pra. Përmbledhje, duhet të lexuar raporti që të shikohen detajet. Jam dakord që nuk duhen fetishizuar, ka probleme me burimet, por ke një trend. Do të thënë, ti ke Bankën Botërore, ke FMN, ke vlerësimin e Transparency International. Vetë Transparency International merret me do është laudimi 8 vlerësime të tjera. Dhe trendi është i qartë që është në rënje. Ka diskutim për këtë. Më fal, dua të shtoj diçka që solli lutet shumë mirë në sens. Indikatorët ekonomik janë indikatorë të cilët përcaktojnë dhe demokracinë e një vendi. Po të shikosh me kujdes indikatorët e vendit, sidomos ke Banka Botërore, ka një disproporcion shumë të madh. Disa maten njërë në 3 muaj, disa njërë në vit, disa në 6 muaj dhe disa më shumë. Kjo shkon ke institucionet tona
Dhe ne jemi shumë koshient që dhe instati, databasin që përdor, realisht nuk përfshin nivelin e zhvillimit të vendit tonë. Dhe këto indikator për cilën pasaj dhe nuk mund t'i vësh faj, do më thënë sepse merren me indikator zyrtar. Gjergj, kush i merr parasysh këto studime, këto raporte, Freedom House, një investitor serioz që do dojë të vinë në Shqipëri e konsulton këtë renditje, ku mund të na dëmtoj apo të na krijojë probleme? Mendoj se është një nga raportet që konsultohet jo të nga investitorët, cilët mbase do t'i referoheshin më shumë indeksit të demokracisë të ekonomistit, intelligence unit, por edhe aktorë të tjerë, një donator i ri, një sipërmarrje e re, patjetër. Ndaj deri diku një vlerësim disi më të ndryshëm, sepse e njoh nga brenda procesin. Unë nuk kam punuar me këtë raport, kam bashkëpunuar me Freedom House-in për raportin tjetër vitin e shkuar për Nations in Transit. Dhe ditë të them që nga pikpamja metodologjike janë jashtëzakonisht shumë rigoroz, sidomos në gjetjen e evidencave apo referencave për pozicionet caktuara që merren. Ka shumë pak hapësirë me 3 reviews që kalon ai raport për opinione të pa bazuara mbi fakte dhe ato fakte apo referenca të cross-checked. Kështu që hapësira për gabim, për margjin e gabimit është më e ulët? Jo se është zero, njerëz jemi, gabojmë. Vetë Freedom House në të shkuarën, paktën për Nations in Transit, ka dalë edhe me deklarata pas publikimit të një raporti ku ka pranuar citimet pasakta ose faktet pasakta. Ka ndodhur edhe në rastin e Shqipërisë, ka ndodhur në rastin e Gjeorgjisë i fundit që mbajmë që kam lexuar. Sigurisht njerëz jemi, gabojmë, por në thelb trendi do të thoja që është mëse në mënyrë shumë të saktë i evidentuar. Përveç aktorëve zakonshëm, besoj se shumë shtete anëtare të Bashkimit Evropian i lexojnë me shumë vëmendje. I shohin po ashtu edhe si një lloj alternative ndaj vlerësimeve që bën vetë Komisioni Evropian për vendet e Ballkanit Perëndimor. Raporti 2018 është një parathënie optimiste për atë që do të vinë 2019. Që në fakt nuk ishte aq optimiste, për atë që ndodhi në 2019 përkundër. Jo, do të pas parasysh, prandaj po them parathënie optimiste për atë çfarë realisht ndodhi. Raporti që do të vinë 2019. Nëse do kish dalë në kohë dhe nuk do kish pas atë vonesë për shkak që ndodhi për shkak të... Atë njëshit më të ishte edhe një njësh tjetër kështu. Lutim, meqense jemi këtu, situata e medjave aktuale, si do të ndikonte në raport, nëse do të reflektonte zhvillimet e muajve të fundit, ligjin për antishpifjen dhe shqetësimet e tjera që janë Po, do të kishte një përkeqësim, sepse ligji antishpifje, pavarësisht retorikës shumicës, ka krijuar probleme, ka bërë xhiron e botës në një farë mënyrë dhe ka mbetur në Komisionin e Venecias. Domethënë një ligj që pret edhe nuk është dërguar nga ne në Komisionin e Venecias, reporter të Këshillit të Evropës që ka dërguar në Venecia. Kështu që nuk ka nevojë për shumë koment. Pavarësisht le të themi asaj që mund të quhet diagnozë saktë, receta ka qenë krejt e gabuar, receta e vendosjes ligjit. Kështu që nëse ti referohesh çështjes lirisë së medias, nuk është vetëm thjesht ligji. Po ti hapim syt, domethënë mirë, do t'i hapim veshët mirë, ne shikojmë se çfarë ndodh tashmë në aktorët kryesorë të medias që gati po i nxjerrin syt njëri tjetrit. Dhe në kuptimin e lirisë së medias, një media është e lirë, një redaktor është i lirë, një gazetar është i lirë kur vendimet i merr mbi bazën e ndërgjegjësisë profesionale dhe jo duke pasur parasysh interesat e politikës, të pronarit apo të grupeve të ndryshme të interesit. Në këtë sens ke trend negativ, domethënë sepse ai që quhet hapësira për një mendim të pavarur, të pandikuar nga këto grupet e interesit që përmenda, ka ardhur gjithmonë dhe duke u ngushtuar. Për median? Po, dhe unë besoj të njëjtën gjë, indikatorët për vitin tjetër do jenë më të ulët, sepse kjo është një nga pilastrat kryesor pjesa e medias. Është paradoks shumë i madh që ligji fle akoma në Komisionin e Venecias, që është kthyer gati gjykatë kushtetuese për Shqipëri, për neve. Dhe besoj me këtë lloj trendi kam frikë që edhe në 2020 do ketë një lloj inercie të tillë për media, sepse shikoj që ka predispozit shumë të pakët të vetë rregullimit e para të medias dhe dyta të përballjes që ka media me ligjin që është
Edhe kjo është kryesore dhe. Një lajm të mirë e kemi, ose e thuaj këtë, po? Po, mund të them unë lajmin e mirë. Cilin, ka në këtë raport? Jo, për ligjin e medias, paktën nga ana formale, duke njohur së brendshmi pra procedurën e vlerësimit, nuk do reflektohet për 2019 në një notë keqe për media, sepse ligji në 2019 nuk u fut në fuqi. Paketa antishpifje. Që ka një shans që nëse... Lajmin e keq mund ta marrim 2020-ën. Nuk kam vënë provim, po e kam përvjesht. Nëse do vazhdohet e do shkohet kështu me miratimin e tij. Tjetër lajm i mirë, a është fakti, Gjergj, nëse e ke një përgjigje për këtë pjesë, që opozita mund të vinë pushtet me zgjedhje të rregullta? Duhet ishte një lajm i mirë ky për opozitën? Në fakt, formalisht, duke gjykuar kriteret formale, teorikisht shanset opozita i ka. Megjithatë, 2017 ajo që provoi, që nënvizuat edhe ju, është fakti që nëse dy kampet politike janë diku aty, fitoren mund të ndajnë edhe forcat të tjera. Unë personalisht nuk besoj se opozita në 2017 e krijoi narrativin e dur dhe besimin e dur tek publiku për të fituar zgjedhjet. Besoj nga ana tjetër që Partia Socialiste minimalisht një 2-3 mandate ua ka borxh disa rrjeteve dhe grupeve jo fort legjitime, por nuk besoj se opozita në atë rast humbi një shans për të fituar ose më sakt ju vot fitoria. Më falë, kjo dha pikët kryesore Maqedonisë. Dhe të rritin që ka Maqedonia e ka thjesht prej situatës politike në fund. Do më thënë, ajo që ndodhin Maqedoni ka qenë e jashtëzakonshme, sa i përket përplasjeve dhe kështu, por është reflektuar shumë mënyra e zgjedhjes. Me këto janë marrë pikët kryesore. Pluralizmi politik është një tjetër pikë e rëndësishme, kriter. Si do e bëjmë me këtë pikë, sidomos në pjesën e pushtetit vendor? Shiko, pluralizmi politik mendoj se është sërish një njëjti interpretim si vlerësimi që gjejmë shpesh për kuadrin ligjor në fushat caktuara. Ligjet i kemi të mira, teorikisht gjërat janë në rregull, mund të shfrytëzohen, por çdo gjë varet në praktikë si zbatohet ai kuadër rregullator apo kuadër ligjor që kemi shumë të mirë, po ndaj cilit shpesh ankohemi, dhe e njëjta gjë edhe me kodin elektoral. Pas çdo palë zgjedhjesh, mendojmë se fajin ai ka kodi elektoral dhe mundohemi të fusim lloj akrobacirash ligjore në kod, ndërkohë që thelbësisht problemi i zgjedhjeve në Shqipëri ka qenë zbatimi i kuadrit ligjor. Kështu që ta mbyllim, s'ka notë tjetër pozitive. Të presim raportin e vitit tjetër. Shqipëria ndryshe nga Malizia, ndryshe nga Serbia, ndryshe nga ndonjë vend tjetër, e ka mundësinë që ata që quhet revolucion ta bëjnë kutinë e votimit dhe jo në rrugë. Siç ishte edhe rasti i Kosovës. Kështu që pluralizmi politik, zgjedhjet e lira të ndershme, janë ABC-ja. Për fat keq mbeten edhe thembra akilit. Përvoja e Shqipërisë ka treguar që kur ka pas zgjedhje të mira, çdo gjë ka shkuar mirë. Të pranuara nga palët edhe që reflektonin të pakontestuara. Dhe kur ka pas zgjedhje të këqija, çdo gjë ka shkuar keq. Faleminderit. Dervishi, Gjergj Vurmull dhe Benandoni.